Bismillah, kime kalzu inşallah Teala. Kuka çete seher. Fol bismillah. Fol bismillah. Kat jetë kjo shkone, e për cilën. Ha? E për cilën, kat shkone. Kat shkone, për cilën. Shka ka seher që e për cilën ta? Fryn. Fryn? E dhe jetë që me porëci me motë. Qysh? Me motë. Dzejë zja qënë. Me moc, dzec. Qfar sehri ka për me për cil? Mi hopë vedin me rëzu. Ku e ka atë sehër? Ka tec, ka banesa. A? Ka tec, ka shpia, ka rrugës, ka tec, ka rrenë kjo ma shumë ti. Ka rrenë ma shumë kjo, e ku është e grupa së ja? Sire që e rëzëna? Pa. Nërpem. Nër? Nërpem. Cëllën pëjmë? Nga të banesës. Qëfar sihri është aja? Qëfar shaka ati? Ko pejt let. Pejt let. Edhe gjak. Edhe gjak. Zonja. Ti zënje ja? Shejtanu zënje. Ha? Apo? E pse? Ski friga dha unë azo gjen? Ha? Që të sejër ku ka? Së më në shmehazu. Së më në shmehazu. A i malijat ku ken? Të teshat. Të teshat. Qeter? Edhe të dera progu i deres. Edhe të dera progu i deres. O mosa dhe qene katë, jashtu në edhe një qenë ka jarë. Vëndë mosës. Vëndë mosës, sa?